se kush do tjetër nevoj për mbështetjen e shoqërisë. Përshëndetje, Ëndra. Përshëndetje. Atër, Ëndra, ne vetëm sot kemi kuptuar, Ëndra, se në për çka keni kaluar ju si familje. Na thoni fillimisht, çfarë fëmijë është Ëmbla, si është trajtuar ajo në shkollë? Tash, fillimisht Ëmbla është një fëmijë si gjithë fëmijët tjerë, por fatkesish këtu të ne bëjmë dallime me fëmijët me nevojat veçanta. Ëmbla është një fëmijë veçantë, ajo dëshiron të luaj, të gëzohet, si gjithë fëmijët tjerë. Ëmblën, në këto probleme kemi hasur të që në moshën e hershme të saj, që fëmi, rreth moshës 3 vjeçare, kur ajo shkonte në kopsht. Aty kemi hasur në shumë diskriminime, sidomos në shfaqjet që mbaheshin me fëmi tjerë, Ëmbla nuk ka qenë prezente, ose e ftuar në shfaqje që të merë pjesë, gjithmonë ka qenë e veçuar, dhe kjo ka qenë një gjë që në ka prekë me si familje. Do të thotë diskriminimin e Ëmblës e keni ndjerë që në kohën kur ajo ishte në kopsht, kur nuk lejoj të merte pjesë në shfaqet e fëmijëve të tjerë? Po, po, ashtu është. Ashtu është, gjithmonë ka qenë e veçuar. E dim që në kopsht, gjithmonë edhe kur janë mbledhur fëmijët, të hanë diçka bashkë, gjithmonë Ëmbla ka qenë e veçuar për tjerëve. Dhe këto probleme vazhduan edhe në shkollë? Kjo pasaj vazhdoi edhe gjatë ecurisë së saj, shkollimit të saj. Kjo është ajo që ne jemi ndjerë keq. Gjithmonë është parë me një sy tjetër. Po, në shkollën ku shkon Ëmbla, ka asistent apo mësimin e mban vetëm mësuesja e klasës? Mësimin e mban mësuesja e klasës, gjithashtu, do me thënë, në gjysmën vjetorin e parë, është caktuar një asistent personale për Ëmblën. Jemi shumë kënaqur prej asistentes, pasi që ajo nuk e le në asë një moment vetëm Ëmblën. Gjithmonë është me të. Po, a kanë të drejtë prindrit e nxënësve që thanë se Ëmbla është agresive? Si është Ëmbla në shtëpi? Si janë sjelljet e saj? Apo çfarë e bëri Ëmblën agresive? Ëmbla nuk është agresive. Agresive është një fjalë e rëndë që mund t'i thuhet një fëmije. Për mendimin tim, këto fëmijët, gjithë këto fëmijë me nevojat veçanta, nuk janë agresiv. Por, ndryshimi të këta është një gjë shumë negative që mund ndikoj të këto fëmijë. Do me thonë, Ëmblës, kur i paraqitet një ndryshim, ajo shprehen revolt, shprehen pakënaqësitë veta, pasi që e ka problem edhe të shprehurit, ajo këtë revolt e shprehen në një mënyrë hidhrimi. Edhe kjo të ne, të me thanë, kuptohet si agresivitet. Po, asa ishte vendosur të ndrohej klasat çdo 2 javë. Ju, si familje, jeni ankuar diku për këtë veprim të shkollës më herët? Po, ne më herët kemi bë reagime, por tash si kur mori një hoft math kjo reagimi joni në rjetët sociale, po edhe ma herët kemi shprej pakënaqësi për këto gjëra. Edhe Ëmbla, si që thash, nuk është agresive, ajo një ditë të gëzoj të lumturohet si gjithë miqerë.
Pa dalë. Rasti i saj mori për masa shumë të mëdha, aktivizoi edhe shtetin, reagoi ministri i arsimit. Ajo është vendosur të kthehet në klasën e saj, të vijojë aty mësimin. Është e gëzuar sot? Shumë, shumë është e gëzuar, e lumtur, edhe kishte hyrë me gjithë qejf në klasë, me gjithë shokët, shoqet, shumë e lumtur ishte. Mirë, Andra, faleminderit shumë që u bashkove në këtë bisedë me ne. Ju faleminderoj unë juve për iniciativën dhe shpresoj që ky lajm të jetë një derë hapur, jo vetëm për ëmblën, po për gjithë fëmijët tjerë, sensibilizohemi me gjithë fëmijët tjerë që kanë nevojë. Shpresoj, faleminderit shumë. Ju faleminderoj unë. Po shohim se fuqia e medias këtë e solli.